Shikua të ndëruar e salam aleikum Mirë si takohemi së bashku së rishë në kolajnë një vorë ishin të shumta dhe të ndryshme emisione të cilat u transmetuan në PIS TV në gjuhën shqipe, të cilat do t'u sjellim edhe sot në një përmbledhje. Hoxh Sadat Islami ishte ai që filloi këtë javë me emisionin Perlat e Urtësisë. Trajtoi hadithin e radhës Mëshira e Madhe e Allahut nga i cili hadith burojnë sugjerimet e pastra se si duhet të kemi kujdes që të mos humbim shpresën asnjëherë nga Zoti, sepse ai është falës i madh. Të ndjekim për mbledi në vazhdim. Me gjithë faktin që njeriun i përsëritë mëkatët, me gjithë faktin që njeriun pëndohet pasaj bëm prapë mëkatët, i kthejet prapë mëkatëve, Allahu Gjellaluhu prapë njeriun e falë. Ma dje Allahu Gjellaluhu e falë atë duke na të reguar se kjo është një mshirë ekskluzive prej ti, ndryshe e sikur Allah të logariste njerëzit, për çdo mëkat, sigurt të ndeshkon të për çdo mëkat, atëherë kush do të mbetej në këtë botë? Cili njeri do të mbetej në këtë botë? Për arsye se ka njerëz pa mëkate dhe Allahu po të gjykonte që për çdo njeri të dënohej pas mëkatit të bërë, atëherë siç ka thënë në, në kapitullin Al-Kahf nuk do të mbetej asë njeri, dhe të Allahu në Kur'an, në kaptinën e cituar më parëm, o rabbu ke, dhul wa rabbuka al-gafuru dhur rahma law yu'akhidhuhum bima kasabu la'ajjala lahum dhe zoti yt është falës mëshirues sikur njerëzit ti ndashkonte për çdo mëkat që bëjn ata la'ajjala lahum al-adhab atyre do t'u apërshpejtonte do t'u apërshpejtonte dënimin por jo vetëm kaç ndërruar vëllazër besimtarë prej mshirës se Allahut gjelle gjelaluhu me krijesat e ti, është se ai i kalen dherën e pendimit të hapur për gjitha krijesat absolutisht, për gjithë njerëzit pa marë parasysh se që farë më katësh kanë bërë. Allahu ka urdhëruar Muhammedin Arehi Salatu o Salam dhe ka autorizuar atë që t'i thrasë të njerëzit pa dalim, pa marë parasysh se që farë më katësh kanë bërë, pa marë parasysh se sa shumë më katë kanë bërë, e ka uzuar, e ka e ka urdhëruar që ti thras në pendim thot Allahu në Kur'an kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inallaha allaha yaghfiru dhunuba jamian thua ju o muhammed thua ju o robër vetëm atyre të cilët kanë bërë mëkate shumë la taqnatu min rahmatillah Mos u bëni pesimist në mëshirën e Allahut Azza wa Jalla. Mos humni shpresën në falin e Allahut Azza wa Jalla, fa inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, nga se Allahu i fal çë të gjitha çë të mëkatet. Duaja për të qenë pranuar tek Allahu Xhella Xhelalu ka kushtën. Dhe kushti i parë është që besimtari të ketë mendim të mirë për Allahun Xhella Xhelalu, që të lutet duke qenë i bindur se Allahu e pranon duan e ti. Pejgamberi, alejhi salatu wa ka thën, udu allaha wa antum mu bil i gjabe. Jo, lutëni Allahun duke qenë bindur se Allahu u apranon juve, juve duan. Pastaj, si kusht tjetër, prej kushteve të duas, është që besimtari talu salam gjellë gjellalu me vendosëmëri, e jo me më dyshje. Ta lusë Allah në gjellë lejralu hu, duke qeni bindur se Allahu do ta falë atë, e jo të thotë si që në kam suar pejgamber Salatu vë në një hadith se muslimin, yikul, jo në transmiton imam muslimi në sahihun e ti, la je kul Allahum më gëfërli e në shetë, le të mësot njeri në duan e ti, o zote im falu mua nëse ti dënë, walakin li jaëzime lë mësëla, wa li uadhim por në vend kësaj, a i let vendosët për lutjen, për qështjen cënë ne kërkon, dhe let ketë shprejst të madhe, fa in Allahe, la jetë a dha muhu shëjun se, as që Allahu as zë o e nuk është e madhe për Të ndëruar, a dini se kë e lusim ne? A dini qëfar pasurije ka a i të cilin ne e lusim? Adeni sa i pushtet shumë sa i pasër është Allahu Gjelle Për këtë do të doja që të ndalemi në një hadith Muhammedit Arehi Sarat vë E pastaj taj së cili prej nesh, le të prejnesh, bën një krasim dhe le të bindit për këtë. Thëtë Muhammedit Arehi Sarat vë në një hadith cilin në esjel prap imam muslimi Allah që ofti knaqër me tëmë, thëtë, ja ibadi, lau anë awalakum wa akherakum, wa insakum wa jinnakum qamu ala sa'idin wahid o robrit e mi sikur i pari dhe i fundi juaj sikur njerëzit dhe gjinët tuaj të ngriteshin në një kodër fa sa'aluni fa a'tajtu kulla insanin mes alete e pastaj ata më lusin mua qka të dojnë dhe unë se cilit prej tyre u aplëtsoj duane tyre ma në kësa dhali kemi ma indi illa kama yanqusu al-mikhyatu idha udkhila al-bahr kjo nuk pakson atë që un kam atë që un posedoj pasurinë time për se siç pakson një gjelpër ujin e detit andaj ndëruar kjo është pasuria Allah xhallal xjalaluhu dhe mu për këtë çellëm besimtarin kur ta los Allah xhallal xjalaluhu kur të lutet tek Allahu xhallal xjalaluhu duhet lutet me një vendosmëri për arsye se azgjë Allahun nuk mund nuk mund ta nuk mund ta dobësoj dhe azgjë pasurinë Allahu xhallal xjalaluhu nuk mund nuk mund ta ta paksoj. Oh. Allahu kur përshkruan njeriu në zullëmçar, kur përshkruan atë domethënien e vërtet bot kuptimin e vërtet të të zullumit të padrejtësisë e përshkruan pikërisht në rastin e atij i cili ka lëm pa shfrytzuar mundsinë dhe rastin e pendimit, thot Allahu, "Wa lam yatub fa ulaika hum dhalimun Dhe ata të cilët nuk pendohen, ata janë pikrisht zullumçarët, ata janë pikrisht të padrejtit. Brengat janë të ndryshme, me të cilat ballafaqohen edhe qytetarët tan, me çrast disa prej tyre i orientojnë ato në redaksin ton që kërkojnë këshilla dhe sugjerime në përmjet emisionit të duke kërkuar përgjigje. E, me ne në studio ishte hojgjë Muhammed Dërmaku i cili vla përgjigje shikuesve tanë. Të ndjekim. Realisht jemi në një kohë shumë të ndryshme nga kohët e më nuk do të themë me vështira për ta jetësuar islamin, mirë po ndoshta si cila gjenerat po e ka i ka dirtin e vetë, dhe në fakt ne si gjenerata më të reja, si hoxhallar më të rinj, na duket se jemi duke përjetuar një shkelje të ndryshme nga ajo e komunizmit të, të drejtave të muslimanëve dhe në fakt kjo ndodh jo vetëm prej institucioneve, prej organeve të ndryshme qeveritare, jo qeveritare, prej zërave të ndryshme, por shpeshherë kjo ndodh edhe në familje, pra të vuaj djali prej babës, vajza prej babës, prej nanës, për të jetësuar islamin. Kemi arë në një situatë, kur ne hëgjëllartë e rinjë, më shumë pyytëmi për këtë lejtë të pyytjes, kur një vajzë është e interesuar të vendosë shamin, kur një djalë është i interesuar dhe i vendosur që ta falë namazin, dërka që i njëti e njëta gjenë vështërsi, gjen pengesa në këtë rrugë pikrisht prej më të dashurëve të familjes, prej nanës, prej babës, kësaj motre në këtë rast sikur shumë të tjera që na ndodh të dëgjojmë do t'i themi se të përkushtohet në ibadet ndaj Allahut në mënyra të ndryshme e të mos e lodh as pak vetë vetën me matjet e dynjas sa të lidhet me Allahun aqë fort sepse në duart e ti janë qelsat e sukseseve. Pra, mos të ndërpret duat e saj, drejtuar Allahut, që Allahut ti vëzëj prindit e saj, prindin e saj, babin e saj, që pengon për momentin që ajo ta vendosë. Shamin. Nuk lejo që të falet namazin na file me gjemat për pos atyre për cilat kemi argumente që falen me gjemat. Në këtë rast do të përmendnim namazi i nxënje se djelit, që preferohet është namaz është sunet, kur bëhet bët e djelit, e, të bashkohen muslimanët, të falen në shesh diku dhe është namaz me rregullat e veta, specifikat e veta, e, e që është sunet, e që falet, po ashtu pra me gjemat. Namaz tjetër është namazi i kërkimit të shiut, të të kur kap një popull në një periut të caktuar të atësir e madhe, dhe thjesht vojnë nga mos egzistenca e ujit të mjaftushëm, atëherë lejohet që ata së bashku të dalin dhe ta falin këtë namaz dhe ky është namaz që është nafile pra dhe falet me xhamat. Dhe në kuadër të kësaj është namazi i natës, namazi i natës nafile që falet me xhamat gjatë muajit të Ramazanit që atë ne do ta quanim namaz të teravis. Në fakt namazi i natës ë është me emërtime të ndryshme, mirë po që të gjitha janë në një koncept E, dalin se çdo namaz nafile vullnetar në jashtë farzit të yrcis, pra, që falet deri në kohën e namazit të sabahut do të quhet namaz i natës. Ai mund të quhet qiyamul lejl, ngritje e natës, ihyaul lejl, ngjallje e natës, do të mund të quhet salatu tehejud, namazi tehejudit. Do të mund të quhet namazi teravihs e tjera. I teravis pra quhet vetëm gjatë periudhe së Ramazanit. Dhe në këtë rast, është sunet që kjo namaz të falet me gjemat. Në të kundërtën, gjdo namaz tjetër, ose edhe namaz i natës, në rastet jashtë Ramazanit, nuk, nuk është e preferushme që të falet me gjemat në mënyrë të organizuar, sepse një gjë e tilë, madje mund të quhet edhe bidat dhe i themi vëllait se është e vërtetë se nuk ka gjithë që lëviz e mos që bjen në tokë e të jetë jashtë dijes së Allahut dhe përcaktimit të Tij. Mirë po, etapat e kaderit janë katra që do të, të kisha këshilluar që ai orvate të orvatet të pyes ndonjë hoxh ose të dëgjoj ndonjë ligjërat për etapat e kaderit që nën në e para është dija e Allahut, pastaj evidencimi i asaj dije dhe pastaj vjen deri te krijimi i rrethanave dhe në fund veprimi i njeriu që koincidon me atë që Allahu e ka ditë më herët. Në fakt Allahu askujt nuk i ka bërë pa drejtësi dhe Allahu ne kur na gjykon nuk na gjykon për caktimin e tij, por na gjykon për veprat tona. Dhe kjo është e lehtë dhe e thjeshtë. Edhe të kuptohet, edhe të besohet. Është e mirë e madhe që ne kaderin nuk e dimë. Dhe kur dikush thotë se unë nuk pushoj po në xhami, për shembull nuk po falem sepse nuk ka caktuar Allah. Ne do ta pyesim atë ku e di ti që Allahu nuk e ka caktuar. Le të më thotë një njerëj, duke i përfshir këtu edhe pejgamberët që kanë qenë të privuar në njohjen e të fshetës. Kanë qenë të e bllokuar në njohjen e kaderit, sidomos për të ardhmen. Gjithçka është në dijet vetëm të Allahut. Ku e din ti se e ke pra të shkruar që mos të vesh në xhami? në bazë të shkafit. Jo po nuk po vi, andaj e kam të shkruar, andaj. Ne i themi ti nuk po vjen se nuk po dëshiron. Ose ai tjetri që vjen po vjen sepse dëshiron. As njëri as tjetri kët nuk e bëjnë sepse e kanë të shkruar. Për këtë arsye Allahu kur të gjykon ty, të gjykon për atë që ti ke vepruar në bazë të bindjes tënde, jo në bazë të caktimit të ti. Por caktimi i ti tij ka qenë konform sepse dija e tij është aq absolute saqë e ka ditë që ti kur vjen në jetë, çfarë do të veprosh. Për këtë arsye edhe ndodh caktimi dhe ne duhet t'i besoj. Për caktimin ka deri ne çdo herë duhet ta lexojmë për gjërat që kanë kaluar jo për gjërat që ende nuk kanë ardhur. Hoj e krema edhe këtë javë ishte pjesë e emisioneve tona. A i këtë javë trajtoj analizën e gjasht dhe foli për ajetin 271 nga surja El Bekare. Dër të tjera është vequn fjallët që dalin nga ky ajet e që kanë të bëjnë me ofrimin e ndihmës njerëzve për njëri tjetërin. Të ndjekim të përmbledhje. Me ajetin 271 nga kaptina El Bekare. Një ajet i cili me të vërtetë është një odhëzim edhe pse mund të duket shumë praktik, shumë i përdit shumë dhe si i këtilë, ndoshta mund të konsideroj dikur se edhe nuk është gjitha që i rëndësishën. Me gjitha kuptimet dhe refleksionet e këti ajeti pa dyshim se janë shumë të mëdha dhe janë shumë interesante. Në këtë ajet, Allahu i madhruar thot, in të bëdu së sadekati fëni imma hi, wa in të khfuha wa të utuha lë fukara e fëhua khajru lëkumë, o ju yukaffiru ankum min sayiatikum wallahu bima ta'maluna ta khabir. Nëse ju i shfaqni sadakat tuaja, lëmoshat tuaja, nëse i jepni hap tazi edhe i jepni publikisht. Kjo është një gjë shumë e mirë. Mirë po, nëse i fshehni, nëse i aplikoni ato në diskrecion, dhe u a jepni të, varf, të varfërve, kjo është akoma më mirë për ju. Dhe Allahu në këtë rast, ua shlujen juve të këqia tuaja dhe mkate tuaja ndërsa Allahu është aji i cili është holësisht i informuar për zdo gjë që veproni ju jo. kjo është kuptimi i prafërt ose përkëthimi i prafërt i këti ajeti s'ka dyshim se me këtë ajet si kur edhe me ajetet tjera të Kur'anit janë marrë shumë djetarë, kanë dhenë sëqarime, spjegime vlerësime Madje, ka patur edhe tentativa për të bëllë lidhje në mes fjalive të ajetit në mënyrë që vërtet ato të kuptohen sa më mirë edhe sa më drejt. Kur të biu, komentatori i njohëri i Kur'anit, fatë se të gjithë djetarët janë të mendimit se lëmoshat se ajeti ka të bëj me lëmoshat vullnetare. Dënë thotë, ato që janë obligime dalin nga kuptimi i këtij ajeti, ndërsa lëmoshat vullnetare, ato që janë jashtë obligimeve, udhëzimi i ajetit u referohet atyre. Sikur që u referohet edhe të gjitha veprat tjera të cilat janë vullnetare, për arsye se në veprimet vullnetare e sinqeriteti i kryersit të atij veprimi mund të jetë paksa më i rrezikuar nga sëmundja e syefaqësisë. Dhe kësaj kërkohet diskrecione ose preferohet fshehtësia në mënyrë që kryrësi i një veprimi vullnetar të mos rezikohet që të bëhet e, që, ta, që ta, bëj veprën për sy e faqësi, mirë po të ruaj sinceritetin e ti dhe të kultivoj atë deri në deri në maksimum. Ja si qëfar thot i dërguari Allahut Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, duke e, inkurajuar njerëzit që të japin sadaka, mirë po t'a kjenë parasysh faktorin e diskrecionit, apo të fshëhtësis. Në hadithin e, autentik të cilin e shënojnë Bukharijo dhe muslimi, e të cilin e transmiton e Bukhorera, Allahu qofti i knachur me te, çndron se i dërguari sallallahu alaihi wasallam ka thon sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhillu. Shtat persona ose shtat kategori njerëzish. Dhe un mendoj se këtu është qëllimi të shtat kategori njerëzit, nuk është qëllimi të numri i shtat, nga se sikur të ishte e, për qëllim numri 7 atëherë do të ngushtohej një mirësi e madhe e Allahut fuqiplot. 7 kategori njerëzish, do t'i strehoj Allahu i madhruar në nëhien e ti, në atë ditë kur nuk do t'ket hije tjetër përveç hije së ti. Hije ose freski e cila është pronë e Allahu të fuqiplot, kësisoj i përshkruhet, Allahu do më thonë si diçka e tia. Dhe i përmend Allahu, i përmend i tërguar i salallare i salam, ato 7 kategori me radhë, ndërsa në një prej tyre thëtë, u arra gjullun, të sadaka bi sadakatin, fe akhfaha, hatta la ta'aleme jeminuhu hatta la ta'mal la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminu dhe një person, një njeri, një burr i cili e jep një sadaka por e fsheh atë, nuk e bën publike dhe fshehtësia është deri në atë mas saqë dora e tij e majt nuk e di se çfarë ka dhënë dora e djathtë. thonë e jep sadakan me dorën e tij të djathtë në mënyrë të mirë, në mënyrë dinjitoze, duke e ruajtur prap po them dinjitetin e atij të cilit po i ndihmon dhe duke e mbajtur në fshehtësi deri në atmas saqë e majta nuk do të jetë në gjendje të kuptojë se çfarë dha ose çfarë veproi e djathta. ë këto Kur'an do nuk janë të panjohura për neve dhe për ju të nderuar shikues, gjithë ato udhëzime në të cilat Allahu i Madhruar thot: "Ja ju ellezina eminu la tubtilu sadakatukum bil-manni wal-adha", o ju që keni besuar, mos i çoni poshtë lëmoshat tuaja duke i përmendur ato dhe duke i shqetësuar ata të cilëve u keni bërë mirë andaj muslimani duhet të jetë shumë i kujdesshëm në këtë aspekt për arsye se nevoja e nevojtarit, nevoja e të varfrit nuk është thjesht vetëm materiale. Ai krahas nevojës materiale, krahas nevojës për ushqim, për veshmbathje, për për kul mbi kokë e kështu me radh, ai ka nevojë edhe për një përkrahje e cila do ta forcoj atë emocionalisht edhe do ta ruaj mbi të gjitha dinjitetin e tij njerëzor nga nënçmimi dhe nga nga përullja. Nga rëfimet lidhur me luftën e bedrit, erdit të ejten në orën e radhës nga jeta e Muhammedit Alehi Selam, që në e sjedh hojgjë Muhammed Dërmaku. Por, qëfar ishte karakteristik në këtë betej? Besimtarve ju bashkan gjitë një ndihmë e madhe, e cila ju soli fitorën e madhe të bedrit. Ta kuptojmë se për qëfar bët fjale lidhur me këtë ndihmë. I dërguari sallallahu aleyhi wa bashk me shokët e ti, që e mbështetën edhe për hijret, që e mbështetën më parë në besim, e përkrahen dhe i njohen për pegamber, pastaj edhe ata që u bashkën gjithën nga qytetarët e Medines, dhe që përkrahja tyre ishte jashtë zakonisht e madhe, i dërguari sallallahu alaihi wasallam doli tek vendi i quajtur Bedër ku dëshiroi që të pozicionohej në një vend ku nuk ishte edhe aq i mirë dhe i përshtatshëm për luftë derisa kjo gjenerat e njerëzve e edukuar në frymën më të mirë që mund të edukohet njerëzimi pra gjenerat që edukoheshin me ajetet e Kur'anit me fjalën e Allahut që edukoheshin me mësuesin e njerëzimit që e kishin mësues të drejtë për drejt, Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Ata u dhe shkuan në luftë që të ballafaqohen me palën armike e cila i kishte dëbuar ata ose i kishte dëbuar vëllezrit e tyre muhaxher, pra ishin edhe vetë muhaxherit, edhe disa e, ensar ose shumica ishin ensar, pra ata morën vendim që të hyjnë ashtu në luftë. I dërguar sallallahu alaihi wasallam si duket nuk ia ja kishte çeluar shumë vendit se ku duhet të pozicionohesh. Dhe në atë rast u pyet. O i dërguari i Allahut, mendon që të pozicionohemi këtu se është më mirë dhe kështu ti ke mendimin apo thjesht në shpallje nga Allahu që ai të ka mësuar që të ndalesh këtu? I dërguari sallallahu alaihi wasallam tha jo, lufta tha është strategji, tha un nuk jam i urdhëruar nga Allahu që të pozicionom këtu, por mendova që është më mirë. Pyesi thot jo, atëherë të jap një mendim se ne duhet të pozicionohemi në mënyrë tjetër. Pra të dalim në një an ku dielli do të na vije ose rrezet e diellit do të na vijnë ka shpina nga mbrapa, jo nga para, që të mos pengohemi. Pastaj të kemi pusin e bedrit afer, të kem ujnë me vete, dhe kështu të radhitemi dhe kur dhe të dalim në dy luftim, atëherë dhe të jetë pozicioni jonë maj mirë. <të>, të gjithë sahabet në këtë rast dhe të ishin njerës që e, me knasi po më pjesë në atë luft dhe po atë regojnë tani drejtë për drejtë se që farë po ndodhë në hadithet të sakta si shtamë, ata thonë, ne afroheshim me shpatën tonë drejt armikut. Dhe derisa afroheshim para tij, ndodhte që shihnim se ai binte në tok i vdekur, ndërsa shpata jon atë ende nuk e kishte qelluar. Por ne ndëgjonim kërsitmen e shpatës të cilën nuk e shihnim fare, e që aludohet në shpatën e melekëve të Allahut. Allahu pa dëshim ata indihmoj me mbi njimi me lek që ishin të radhitur njëri pas tjetër. Pegamberi sallallahu aleyhi wa sallem po ashtu i radhiti safat e rendet e ushtris dhe ishte një komand shumë e respektuar që zingjiri komanduës funksionante nga i dërguari aleyh sallallahu aleyhi wa sallem dhe i ditek ushtari e më i thjeshtë. dhe në fakt ky respekt dhe ky rend ë uh, lavdrohet në Kur'an që Allahu i plot fuqishëm luftën kur e përmend natyrisht që e don të bëhet ajo me mënyrën më të organizuar inna Allahe ju hibbu lëdhine ju fi sebili hi i soffen ka ennehum bunjanu mërsus thëtë Allahu i pletë Allahu i dën ata të cilët luftoj në rrugën e ti që janë të radhitur në saf pra nuk dalin nga rendi nuk dalin nga zingjiri komanduës nuk dalin nga e, komanda në asë një qast, pra të gjithë janë të radhitur si kur me qenë një ndërtes e ngurt e thurur njëra me tjetërën. Pra të gjithë e sëndërtojnë njëri tjetërin dhe në këtë mënyrë ata e fuqizojnë njëri tjetërin. Kërë i shqitët tani, ranë edhe një, në një dilemë të madhe, ata tashmë humbën sigurinë që rrugën e tyre të tregtisë ta ndjeknin atë rrugën e vjetër e cila ishte dem baba dem për ta. Ata detyrohen tani që të shkojnë në shamp ka Iraku, një rrugë që për ta do të ishte shumë më e gjatë, një rrugë që do të ishte shumë më e mundimshme dhe në fakt një rrugë që nuk diheshin stacionet e marrjes energjisë së tyre pra të ushqimit, të pijes, sikur që ishte në këtë rast pusi i bedrit ku kalimtarët e rastit shkonin aty dhe mernin edhe e, pajisishin me uj edhe për një pjesë tjetër të rrugës. Pra, thjesht në këtë rast ata humbnin e, humbin edhe kët rrugë që ishte kanal jashtëzakonisht i rëndësishëm ekonomik për ta për ta zhvilluar jetën e tyre ekonomike dhe financiare. Dhe jo vetëm kaç. Është interesante se në momentin kur ushtria kurejshite dorzohet në një mënyrë, shes se muslimanët disa ngelin ashtu e, në roje të Muhammedi sallallahu aleyhi sallam, disa të tjerë vrapojnë pas kurejshitve pra, dëshirojnë që eventualisht ata të mos bëjnë dhe një taktik tjetër pra të shkojnë dhe të i përzën përfundimisht nga vendi i quajtur bedrë, Dërka pjesa tjetër mbetet duke i ruajtur pasurit, plashkat e luftës të cilat ata i kishin lënë dhe në fakt muslimanët kishin fituar atë plashk të madhe. Dhe thjesht kjo ishte një prej lutjeve të Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, një ditë më parë kur kishte thënë o Allah, ndihmoj këta njerëz se këta janë të uritur dhe ngopi. Këta janë të zbathur mbathi, këta janë të zhveshur veshje, Pra, Allahu xhalla xhelalu ia plotsoi kët lutje, ia plotsoi kët dua dhe thjesht aty fituan pasuri shumë të madhe. <të> Ndërkaç të premten kamerat tona jë mësyn në gjamisë të qylit në Gjakov për të përcjelur hud bëneraldhës me temën cilësit e mirat të muslimanit të cilën e ligjeroj Hoxh Abdurrahman Bejtullahu. Janë tri pikat kryesore të cilat përmenden në këtë hytbe. Të ndjekim! Ndjekim! Mirë po a thuvallë, si është puna me qenë garanësa nga vetë pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam. I cili nuk fletë nga hamendja, por vetëm nga Allahu gjellëshanë, huwama në ti, ku anil hewa. Fletë nga ato që cilin Zoti e ka mësuar. Po jetë pejgamberi aleyhi sallam garantës të madhe, garantus i fortë i cili edhe në kohën e gjahiljetit është njoftë me emin El Emin, besnik. Dhe ka thënë që garansa në fund hadithit që e jo shofim është gjenneti. Garantu zvet pe i gamberi sallallahu aleyhi wa sallem dhe ka thënë garansë është gjenneti. Gjennet për të cilin se cili sot nga ne falet, agjeran, shkon e kryin hajin, Dhenet për të cilin Allahu Gjellëshanëhu Masin e ti përshkun në Koran Sa toka dhe qit Dhenet për të cilin Thot pejgamberi a.s. Syri s'ka posë mundësia Si bukurie të qef asë njerë në dunja Dhe asë vesi s'ka posë mundësit në të gjëj Dhe asë zemra një rjutë S'ka posë mundësit të abondë një fantazm të tjilë Andaj sot e kemi një hadith për i <coughs> gamberit a thot, i cili është transmituar nga obada dhe i bënsamit ko thët, thët, Pejgamberi alayhis salam uzmun li sitten min anfusikum adman lakum aljanna. Thotë mi garantoni 6 gjëra. Nga vetja e juaj ju garantoj xhenetin. Kështu fillon ky hadith i pejgamberit alayhis salam, të cilin Sheikh Albani ka bu sahih. Thot mi garantoni gjashtë gjëra ju garantoj xhenetin. Dhe fillon të numëron ky sahabi i nderuar duke thënë e para usduqu idha hadathtum. Cilsi e parë dhe gjithë ky hadith i gjatë ka të bëjë me akhlakun, me moralin, edukatën e muslimanit. Se e gjithë feja e besimtarit është moral Dhe mu për këtë Allahu ka dërgu pe e gambere në i selam të me kasit dhe në vençanti Dhe të gjithë njërzimi përgjësi derin në ditën e gjykimit Ti plëson normat dhe vërtytit e moralit Ebu Bekri dhe Omeri radiallahu tala ta anhu Dytë khalifet besimtarve dytë përgjëzun me gjenet Ebu Bekri një mos pajtim të vogël e ka pas me Omerin radiallahu ta'ala anhu dhe ka kërku nga Omeri tja bën në halal së është insan është njëri gjithë kush ka po pas gabimit ka pëndim ka falje ka kërku nga Omer i bën khattabi tja bën në halal në atë moment Omer i bën khattabi ka rëfuzu Shkon e bubekri të pejgamberi sallallahu aleyhi o i cili me veti kishte gjyben. Dhe shkon duke vrapu, thot pejgamberi aleyhi o sellem, in në sah i bëna fi shej. Kjo shok jo ka diçka me të Shkon të këpejgamberi aleyhi o sellem, një të rëgonë situatën, thot oj dërgori Allahut. Lutë Allahut, thot ma falë më katin tim. E qunë më katë sepse kam hidruja, kam prish pak zemrën, omër i bën khattabit, kam kërkuar nga ajtë më bën halal, nuk ka pas mundësin atë omën, kam arë të ti talush zotit në falë dëve. Gjatë asaj kohë kur e bubekri shte të pejgamberi e lejselam, omër i bën khattabi i vje pishmanë, Shkon të kështëpia e bubekit e shef që nuk është aty, e din që ka shku të pejgamberi sallallahu aleyhu sallam. Dhe kur shkon tek pejgamberi e selam, pejgamberi e selam i ndryshoi çirja fytyrës. Dhe më njëherë dishiron të ngritet në kom i dërguar i Allahut, ti tregon vlerat që ka Abu Bekri. Në atë moment që neve në intereson sot ku të ngritet në kom, çohet Abu Bekri te i dërguar i Allahut, ana azlim, fat uni kan Edhe pse nuk e ka diçka të më fol pejgamberi alayhis salam, Po mësë marë diçka me ofëndu shokun e vetë, vlaun e vetë në musiman, pran për i gambejët e lesëram dhe pran sahabive, thot, oj, dërguri Allahot, unë i kam fajet. Unë jam aji cili të kërkaj halalin, jo aji mu. Pra ka qeni drejtë, dhe më këtë drejtësi besimtarët kanë hecë për para. Qilësi e dëvëshme, e besimtarëve të dëvëshme është që besimtarët jetë i drejtë. Gjitha marveshje që e banë qëfë me përnajnë musliman apo jo musliman Qëfë me vlanë besimtar apo me dikon tjetër Dua ta dërgëshë në fund të momentin e duhur Sepse të kondërten, hinë në cilësit të, të munafikut I cili thot për i gamber e sëranë cilësit e munafikut është Kur ti besohë dhe që të rathëtan E fenë marveshje Që sot shpesh për në andodhë mesin e poplit tonë E cilësia e besimtarëve të devotshëm al-muttaqin, që Allah i ka thutë në Kur'anin, i famlar të çka marrveshje ti dërgon në vendin e duhur. E sidomos këtu do të ndalen pak të borxhi. Borxhi i sot <coughs> popullata jon me një masi të madhe të popullit tonë është e varfër. Dhe dashti apo nuk dashti dëshiron dikujt të jashtërin doan të kërkon borxh. Që në gjë e tjetër Islam është e lëshuar dhe e pëlqyeshme, dhe ka sh problem. Dhe nëse ja fal. Por problematika është se deri sa so e merr borxhin është shumë besimtar i mirë, është shumë njëri i mirë, është shumë njëri i sjellshëm, është shumë njëri i butë. Kur dhe a fati mi këthi bojgjin, a i cili ka dhëmë dë vetat, i vjen mara me li bojgjin sot në ditën e sotit. Në fillim është i butë, ishte i mirë, Kalon koha bojit, harrohet bojë. nuk thehet më. Dhe më për këtë thotë pejgamberi selam për bojën ai i cili merr bojë. Për një për me ala, Allahu ja ka la bojën e tij. Dhe ai i cili merr bojë më shumë ala, kur nuk do të la lahet bojë ti? Ha se ka parë kë. Anë që ato parët mija o me i ta Kur nuk la ta i bërë, sepse njeti ti është, mos më Besimi ishte koncepti i radhës që hyri në thjerëzën e kuranit dhe të hadithit që e soli hoqë e një srama para studentëve të ftuar në studio. A i theksoj se njerëzit shpesh her, këtë koncept e kanë kapur nga këndvështrimet të gabuara, gjë që ka rezultuar me devijimin e njerëzve. Tani u uftoj që së bashku të shojmë se cili është kuptimi drejt i besimit. Fjona është përsurin e l'ikhlasë surja e sinceritetit dhe pastërtis. Kjo surë surja shumë e shkurt, ma dje pak nga muslimanët nuk e din këtë surja. Shumit se atyre e din, ma dje fëmijet me këtë surja fillojnë hapat e tyre të parë në Kur'an. Fjallë është për, kul huve Allahu e had, Allahu samet, lem jelit, o lem julet, o lem jekun lehu kufuven e had. I dërguari sërë Allahu a.s. thëtë, së surja i është e barabart me një të tretën e Kur'anit. Djetart një stam, kore kanë komentuar këtë pësa është e barabart me një të tretën e Kur'anit, kanë thënë për shkak se Kur'ani është indar në tri tematika thëlpsore dhe esenciale. E para, tematika kryesore dhe themelore që e tretën Kur'an është tematika e besimit. E dyta është, e ndëlidhur me aspektin juridik dhe dispozitat, qëfar bën, qëfar nuk bën, e lejuar, e ndaluar, obligative, jo obligative, e kështë mëra. Dhe e treta ka të bëjmë aspektin e inkurajimit dhe kësnimit. Inkurajim atyre që i përfilën unët e Allahot Azogjel, besojnë drejt, veprojnë drejt, dhe kërsnim për ata që lojnë mangu dhe qëka në këtë drejtim. A në këtë ndarje, i dërguar i sërë Allahu a.s. e ka bërë surën e ikhlas si një lloj zëdhënësi se kam dhe çot them dhe një lloj përfaqësuesi të të gjitha tematikeve të besimit që trajtohen në Kur'an. Prandaj në qoftë se ne e përdorim sura Al-Ikhlas për ta kuptuar besimin në Islam, mendoj se do të çasemi kësaj teme nga rruga dhe nga dera më e afërt. Kur themi Allahu është një, thash dietarët e Islam, normalisht duke e përdorur këtë të Kur'anit, dhe të hadithit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam kanë ardhur në përfundim se fjala e Allahut Allahu është një dhe hyrja kryesore në këtë besim nënkupton kupton tre çështje themelore parimore tek besimi. Kur themi Allahu është një, do të thotë se ka disa vepra që veçohet me to Zoti. Nuk ka mundësi ato me i bë as kush pos Zotit, prandaj është Zot. Dhe këto vepra që ne mendojmë dhe besojmë që vetëm Zoti ka mundësi me i bër, themin se në këto vepra Allahu është një. Po në veprat e Zotit Allahu është një. Nuk ka konkurent, nuk ka të barabart, nuk ka ortak në ato vepra që i takon vetëm Allahut. Cila janë ato vepra që i takon vetëm Allahut? Krimi. A ka mundësi të krijon kush pas Allahut? Jo. Atë Allahu është një në krim. Në sundim, ai përzihet kush Allahut në sundim, a mund të ndodh diç në pushtetin e Allahut, lijasht asaj që dhënë Allahu? Jo. Allahu është një. A ka mundësi që dikush të jap jetë ndonjë krijese apo të ja atë jetë asaj krijese? Pa lejen e Allahut? Jo, nga si kjo vepër është e rezervuar për Allahun, andaj në këtë vepër Allahu është një. A ka mundësi dikush të jap dikujt furnizim më tepër? ta bën dikën më të pasur apo ta bën dikën më të varfër, pa lejen paraqet e Allahut për një gjë të tillë? Besim ju thotë jo. Çdo ato në vepra që i takojnë vetëm Allahut të manduar. E të tjera, unë i cita si shemb. Andaj Allahu është një në vepra që i takojnë vetëm atij dhe nuk i bën konkurrencë në këtë drejtim askush dhe nuk ka artak në këtë punë. Kjo është koncept themelor. Do me kët me kët tjegull ne po e ndërtojm konceptin ton të besimit në Allahun Azza wa Jall. Dhe kjo është e mëlora. Prandaj, në çopsa një njeri beson se ka mundësi ndokush të bën diç në kët kosmos pa lejen e Allahut. A ka thënë që dëshmi se Allahu është një si duhet? Jo. Ka lënë një zbrastir që e rënën këtë kët, kët besim. Prandaj Allahu është një në raport të ti me neve. Në raport të ti me neve. A i ka diso vepra në drejtim tonin që na e veqojmë Allahun dhe mendojmë se dhe besojmë se Allahu është një në këtë drejtim. Me veprat e ti. Allahu është një me veprat e ti. Dhe ato veprat që janë të rezervuara vetëm për te, të garantuara a ja ka dhe në vetës ti, nuk ka mundësi asë që a mërë në do kush, e asë ti bën konkurencë asë kush, e asë ti bën ortak asë kush në këtë dhe këtë aspekt djetat e kanë qujë të hujtë rrububie Tek Allahu Gjallahu Ala Tek Allahu Gjallahu Gjallahu vlejnë njësa kriterit të posashme për te që nuk ban me i krasu me njerës andaj, aja që është plëtsim të kënjerëzit Tek Allahu Komëzime konë mangësi nërsa aja që është mangësi të kënjerëzit Tek Allahu Komëzime konë plëtsim në kuptimin përkryrja të kënjerëzit mos pasi a apo është një mangësi. Më dhe njëri si në e kërkan, apo nga se dëshën të plëcuat me pasatës, nga se ka në për fëmi, ka në për fëmi, pse njëri dënë fëmijut, nga se ka në për ta. Dhe nevoja e ti në këtë rast, është një lej kërkese për një përsosmëri që se ka për momentin. Në dëshët e ka lau gjëllewal, a Nuk vlenjë. Pra e lau për në se ato që krasoni me to të tjerët, mos e krahasoni Allahun xhallahu ala. Me ato kritere që ju gjykoni me vetë, mos gjykoni për Allahun xhallahu ala. Prandaj Allahu xhallahu ala na ayet më madhështor dhe më të madh të Kur'anit, ato që ka plotësim tek njerëzit, Allahu ja mohon vetes ti. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Allahu nuk e ka kotja e asgjumi. Nëse nuk flan kur nuk është normal. Apo, anda njëri u ka nevojë me flet. Dhe sa, pse ai, pse ti ke nevojë me flet? Pse ti ke nevojë me bukë këtë punë? Mos e impono Allahu të kërkitë. Pa e fat që si plot njerëz kanë përdorur kriteret njerëzore për të kuptuar cilësitë e Allahut ato gjë. Kur Allahu thotë se ai zbrat në çinë dunjas, kur Allahu thotë se kam këtë cilësi, mos u që me kriteret që të, të ti evidente që me toti mat me mat Allahu xhallahu ala nga sa i lëm jelit vëlem juhlet, dhe qka qka është e ti, mëngësi, taj është përëtsim, për kryurje, për këtë arsuje, këtu është e rëndësishme i këta kuptojmë. Gjitha është tëtë, prej asaj që është më rëndësi të koncilin besimin është se sa so ma largë krasimeve logike në raport me besimin. Mëngësi, Ndërka që hojgjë Ismail Bardoshi nga Shqipëria soli një tem tjetër. Aj ka folur për bestimin në botën tjetër dhe frytet e ti. Ndërza tjera është përmendi të mirat që përfitojnë ata që besojnë pastër në Allahun dhe gjithashtu ka përmendur edhe dënimet që do të jenë për ata cilet nuk besohen drejt. Aj që ka kryur që jetët dhe togën ka fuqi absolute, fuqi të pakufishme dhe ka fuqi që ti ringjall njerëzit. Kjo është shumë e qartë. Tri argumentet e fundit. Argumenti ne krijimit të parë. Krijimi i parë dëshmon që Zoti ka fuqi të bëjë dhe krijimin e dytë që ta përsërisë krijimin. Transformimi i krijesave nga një gjendje në një gjendje tjetër. A ky është i dytë? Dhe argumenti i tretë. Ai që ka patur fuqi të krijojë krijesa të mëdha, ka fuqi që të krijojë krijesa sigurisht se njeriu apo që ta përsërisë krijimin e njeriu. Këto tre argumente Allahu i Lartësuar i ka përmendur në fundin e surës Yasin. Një burr vjen tek Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, merr një eshtër dhe i fryn asaj përpara pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe thotë: "O Muhammed, a beson ti se Zoti do ta ringjall këtë eshtër?" Ndërkohë që kjo po tretet, الرسول صلى الله عليه وسلم next moment الرجل يقول انها تتزوجت وضرب لنا مثلا ونسى خلق قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي انشاها اول مره وهو بكل خلق <applause> عليم أي اصول نِشَمْبُلْ نشامبل ذها روي زانا فيلن A i tha, kush do t'i rinjallë eshtrat pasi ato të jenë tretor? Thuaj, ato do t'i rinjallë a i qili kryoj për herë të parë, dhe a i është i dishëm për gjitha kryesat e ti. E ledhi gjaan e lekum mine shëgjeril akhdari nara, a i qili bëri që bëri për ju, që nga pemët apo degët e njoma të gjelbra të gjelbra dhe të njoma të ndizni zjarr alladhi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdar nara fa idha antum minhu tuqidun aw laysa alladhi khalaqa as-samawati wal-ardha biqadirin ala an yakhluqa mithlahum bala wa huwa al-khallaqu al-alim anuka fuqi ai she ka krijuar qejet edhe tokën që të kryoj kryesa se ata, po si jo, aje është gjithë kryua si i gjithë ditëre. Të trija këto argumenta Allahu Lërqurë i ka përmendur në fundin e sures jasin. Pashtu Allahu Lërqurë thotë në Kur'an, inë në ledhine amenu amilu salihati ula i ka humë më lëberia. Vërtet, ata të cilët besuan dhe bën punë të mira, janë njerëzit më të mirë, janë krijesat më të mira. Jazaohum 'inda rabbihim jannatu 'adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidin fiha abada. Radiyallahu 'anhum radu 'an. Dhalik liman khashiya rabbah. Allahu lartuar thot Shpërblimi atyre që kanë besuar dhe kanë punuar punë të mirë, dhe që janë krijesat më të mira do të jetë xhenetet Aden, nëpër të cilët rrjedhin lumej, atje do të jetojnë ata për gjithmonë. Allahu është i kënaqur me ta dhe ata do të kënaqen me mirësitë që u jep Allahu i lartësuar. Ky do të jetë përfundimi dhe shpërblimi atyre që kanë pas frik Allahun subhanahu wa taala. Nga ana tjetër, Allahu lartuar, nga zjarë i lartësuar na paralajmëron që të nga zjarri i xhehenemit. Zjarri i xhehenemit ekziston dhe sot e kësaj dite. Dhe ka njerëz që do shkojnë në zjarrin e xhehenemit, Zoti na ruaj prej tij. Ndaj Zotit na bën thirrje që të prej zjarrit. Wat të kunare leti Ruhuni nga zjarë i gjehennemit, i cili është përgatitur për kafirat. Pashtu Allahu lërqua thot në Kur'an, inna a tëdna e naran, a hata bihim suradiku wa in kel muhli jeshu il vujuh, bi se sharabu e sa e të mërë Ne, thot Allahu, kemi përgatitur për zulum qaret, për të padrejtët. Një zjarë, i cili është i rrethuar me mure flakë zjarri. Nëse banorët e zjarrit, zullumqarët që do të përfundojnë në zjarr, do të kërkojnë ujë për të shuar etjen, do t'u jepet atyre për të pirë prej vajit të turbullt që gjendet në fundin e, domethënë, enve i cili është në kulmin e valimit, në kulmin e nxehtësis. Në dhe do të apërvloj atyre fëtyrën. Ky do të jetë dënimi tyre i madh, i të mërshëm, zotin e ruajt. Eshtë një do mos dëshmëri për përmisimin e jetës së këtë së njëriot, si në këtë botë dhe në botën tjetër. Njëzit e menqër janë të vetëdishëm se pa besimin në Allahun, pa besimin në botën tjetër, dhe pa besuar se egziston shpirti në nërgjegja njëriut nuk mund të regullohat. Morali njëriut nuk mund të regullohat. Këto tre element janë të domozdoshëm për përmirësimin e jetës shpirtrore një, të njëriut, për regullimin e morali të njëriut. Besimin në Allah, besimin në botën tjetër, dhe besimin e ekzistencën e shpirtit. Një njeri që nuk beson në këto element, nuk mund të jetë shpirt mirë, nuk mund të jetë zemër gjerë. Nuk mundet që të bëj tolerim, nuk mund të respektoj prindrit, nuk mund të ruaj siç duhet të drejtat e fëmijëve. Përveç nëse ka ndonjë interes. Nuk mund të respektoj të drejtat e fëmijëve, të drejtat e farefisit e kështu me radhë. Nuk do ta ruaj moralin. Ndërsa nëse njeriu beson Allahun, beson botën tjetër, beson se ka një ditë kur do të jap llogari, ka ndëshkim dhe ka shpërblim, ai rregullon ndërgjegjen, zgjon ndërgjegjen dhe respekton të drejtat e prindërve për shembull sepse e di se ka një ditë kur do të jap llogari para Zotit. Ai e ruan derën sepse e di që ka një ditë do jap Zote, të jap llogari para Zotit subhanuhu te Respekton të drejtat e fëmijëve se e di se ka një ditë kur do në të merret me llogari. Shikua së të ndëruar, ka që ishte edhe për kolajin e sotëm, me shpresëm betë të knachur me gjithë atë për mledhin që ju solëm lidhur me misionet tona. Klikoni edhe mëtej në www.qsivizkese.com. Esselamu alikum. oh no, no, no.